Viti 2021 ka qenë me të vërtet pika e kthesës për luftën e Shqipërisë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Brenda paketës së reformës në drejtësi, BKH-ja hap tani një kapitull të ri të institucioneve gjyqësore të pavarura, të besuara, efikase dhe të besueshme. Edhe më shumë ndihmë është në rrugë sipër nga Shtetet e Bashkuara. Vitin e ardhshëm do të shohim një klas tjetër të hetuesve të BKH-s që do t'ju bashkohen në këtë përpjekje. E themi shpesh të unë dhe Luigi, reforma në drejtësi nuk do të jetë e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por ne do të vazhdojmë të bëjmë përpara. Hap pas hapi. Dhe kur të bijem, do të ngrihemi sërish. Kur të shikojmë që kolegët tanë bijen, do të ndihmojmë që të ngrihen. Pika kyçe është që të ngrihesh në këmbë, të vazhdosh të bësh përpara, të ecësh përpara pavarësisht se çfarë thonë të tjerët. Dhe gjithashtu qëndroni të sigurt që kur të punoni së bashku me partnerë nga vende të ndryshme, do të jetë më e shpejtë, më e lehtë dhe më e përsosur me kalimin e kohës. Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të mbështesin përpjekjet tuaja në çdo mënyrë të mundshme. Gjithashtu mund të keni besim te ne, sikurse ne do të kemi edhe tek ju. Do doja të thoja dhe që në këtë për dy përvjetor të ekzistencës së SPAK-ut, duhet jeni krenar për faktin që tashmë jeni duke u bërë heroin e fëmijëve dhe tmerri i kriminalëve. Tmerri i kriminalëve, ata që kishin menduar që kur nuk do të kapeshin, ata që kishin menduar se mund të largoheshin, të arratiseshin, ata që kishin menduar se për shkak sepse kanë një mik, një të afërm para këtu apo para atje, që kur nuk do të mbaheshin llogaridhënës për krimet e tyre. Ato ditë, siç po e tregoni dhe ju, atyre ditëve po vjen fundi. Kështu që ju jeni heronjt e fëmijëve, tmerri i kriminalëve dhe shpresa e vendit. Për këtë ju përgëzoj, ju falenderoj dhe ju nxis.